Situata nga koronavirusi ka ndikuar negativisht në sektorin e turizmit, ndryshe nga një vit më parë ku sezoni turistik ishte çelur dhe operatorët turistik ishin gati për të pritur turistët, këtë vit jemi ende duke diskutuar për rregullat që duhen respektuar për sigurinë në plazhe. Saranda, e cila është renditur e dyta në botë në për vitin 2020 nga TripAdvisor si destinacioni turistik për të vizituar, këtë vit do duhet ta çel me vonesë sezonin turistik. Kryetari i bashkisë së Sarandës, Ardian Gurma, në një lidhje Skype për Report Televizion tha se gjithë via bregdetare e Sarandës do të jetë plazh publik pa pagesë. Krahasimisht me gjitha vitet e tjera, këtë vit në Sarandë via bregdetare tradicionale e qytetit do të jetë free e lirë pa pagesë për pushtuesit. Ndërkohë, lidhur me strategjitë për të thithur sa më shumë turist, Gurma shprehet se ka bërë thirrje të gjitha hotelerive që të vendosin paketa turistike 20% më të lira, si edhe janë marrë njësër masash për pastërti në plazhe. Në të gjitha hotelet kryesore të bashkisë së Sarandës, paketa do të jetë 20% më lirë krahasimisht me vitet e tjera. Lidhur me respektimin e rregullore së vendosur nga Ministria e Turizmit, Gurma tha se për shkak të territoreve të plazheve të Sarandës, jo në çdo rast do punohet njësoj për masat. Problemi është që bashkia Sarandë, ndryshe nga të gjitha bashkitë e tjera turistike, ka një vit të limituar bregdetare. Kështu që normalisht do të ketë një vit të limituar stacionesh plazhi. Shtuar kjo gjithmonë në kurset normale, shtuar këtu situatën jo të zakonshme, patjetër që do të kemi më tepër shtrëngim dhe më tepër problematik për sa i përket administrimit të zonës së plazhit nga operatorët që do të kontraktojnë stacionet turistike, stacionet e plazhit, sepse duke qenë një brez i ngushtë ose një vit bregdetare e limituar dhe në kushtet e reja që situata që kemi përballë na dikton, patjetër që do të kemi edhe të re, dhe kushtet të reja dhe situata të reja për sa i përket qasjes kashi atyre që do të kemi pranë në stacionet e plazhit. Në plazhin e Dërmiut ndoshta funksionoi, ndërsa në plazhin e Ksamilit për vetë gjerësinë e plazhit dhe distancën nga via e ujit dhe distanca midis çatrave do të duheshin kushte të tjera specifike. Operatorët turistik kanë dyshime mbi ecurinë e sezonit për vetë faktin se kjo situatë pengon turistët e huaj që të vizitojnë bregdetin e Sarandës, por sërish kanë nisur përgatitjet. Ata kërkojnë edhe bashkëpunim me pushtetin lokal dhe për 5 pika. Situata në turizmit nuk është se kemi që themi, sepse dihet se si është situata. Kuptoj që jemi një kolaps total, nuk dinë që bëhet, por për drejnë sajnë të mbyllurat e gjitha, shërbimi, transportet, aeroportet, të gjitha, jemi një situatë që as vetë nuk e dimë. Kemi diskutuar, kemi rakorduar dhe kemi dalë në 5 pika kryesore të cilët duhet të udhëhiqet turizmi i Sarandës. Problemi i parë është problemi i hotelerive, të cilën ne duhet të shikojmë mundësinë e reduktimit të çmimeve sipas kategorive që kemi. E dyta është një pikë e rëndësishme shumë që ne duhet të diskutojmë, është problemi i tatimeve, që duhet të flasim për sezonin. Një pikë tjetër është me bashkinë që duhet të diskutojmë të gjithë problemin e plazheve, duhet të diskutojmë pastërtinë që ka qenë të gjitha vitet, ka qenë problem shumë i madh për Sarandën dhe janë disa pika të cilat ne duhet të diskutojmë konkretisht. Por tek sastina e verës po afron, urojmë që me kalimin e situatës së pandemisë të rikthehemi normaliteti duke respektuar masat në mënyrë që edhe kostot në ekonomi të jenë më të pakta.